Me rastin e nënvjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës janë organizuar një sër aktivitetesh në qytetin e Lezhës. Shkolla që mban emrin e Kosovës ka organizuar një koncert alarmistë me vjersh, kënga e valle patriotike. Motra ime me shumë have, për ty e kjo dit e madhe. Shumë ke vujt e shumë kam prit, gjithë të vjetë në simpatri. Drejtoresha shkolles, Shota Kalej, tha se jemi mbledhur këtu për të kujtuar të gjithë vuajtjet të popullit të Kosovës, si dhe për të festuar shpalljen si shteti pavarur. Si para në ndive që u bë kurorëzimi të rukëtimi këdhimshën plot gjak vuajtje dhe lot për popullësin në Kosovës, jemi mbledhur të ndërojmë të rënët, gjithashtu të kujtojmë dhe përpjekjet e popullit të Lezhës, pasi në vitin 99, çdo familje lezhjane siguroj bukën dhe strehen për vlezhet dhe motrat të Kosovës. Nën kryetarja bashkisë Alfrida Dëgjonaj, e pranishme në këtë aktivitet, ka përgëzuar Kosovën për 9 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. 7 shkurti 2008-s ne na sjell kujtime dhe analiza në dy dimensione. Së pari na kujton vuajtjen e popullit Kosovës përballë spastrimit etnik dhe terrorit çmierzor në shtëpinë serbe, dhe nga ana tjetër na kujton fitore ne, duke qënë bashkuar, duke kandullur dhe duke u solidarizuar në nivel kombëtar, mund të atim fitore si që ishte edhe lufta e Kosovës. Aktivitetet të shumta si dhe shumorime janë dhënë në shumë qytete për shtetin e Kosovës.